Pavarësisht rrethanave të ndryshme që mund kenë shoqëruar persona të ndryshëm, protestues të ndryshëm, të cilët janë çuar në komisariat, ka pasur po të njëjtën mënyrë përshkrimin në raportin që është bërë, po thoni. Po, ideja është kjo, që përgjithsisht kur policët bëjnë raportin e shërbimit, përshkruajnë ngjarjen me detaje se çfarë ka ndodhur. Në rastin konkret për protestuesit duket një përshkrim i njëjtë në të gjitha rastet. Domethënë duket që është një lloj, po themi, veprimi masiv. Dhe policë të njëjtë, me emra të njëjtë, domethënë që mua më tingëlloi edhe në seancë kur dëgjoja emrat e policëve që kishin shkruar raporte shërbimeve, më rezultonin po tjetër persona që kishin shkruar disa raporte për ndjekjen e disa prej protestuesve në rrugë të ndryshme të Tiranës në ditën e orë, çka është e pamundur. Duket qartë që kemi të bëjmë me një raport të dyshim të policisë, thjesht për të përmbushur, po themi, letrat, dhe nga ana tjetër asnjë provë tjetër, as filmike, as fotografike dhe as gjë prej gjëje. Madje klienti që unë përvajsoja ka mundësinë të sjellë edhe prova për sa i përket vendqendrimit tij në një vend tjetër, sepse bëhet fjalë për qendrimin tik Tajvani, te kafja në qendër të Tiranës. Pra kanë persona të cilët nuk kanë qenë fare në protestë dhe janë nuk kanë qenë fare dhe janë një pjesë mirë atyre. Janë një pjesë mirë atyre personave të cilët janë kapur thjesht sepse kanë qenë duke dalë nga kafet ose kanë qenë duke kaluar rrugës atje ku zhvilloheshin jo protesta, se protesta në fakt nuk zhvillohen as i vend, protesta ishte kudo. Domethënë në një farë mënyrë kaosi, le të themi, ishte kudo. Dhe policët me skafandra kanë ndjekur persona ndryshëm dhe kanë konfunduar shumë persona që i kanë kapur rastësisht në rrugë. Dhe që janë dukur thjesht me moshtre, janë dukur pak a shumë me këto veshjet që me kapuç, po mos harrojmë që ato ditë ka qenë shi, edhe shumë njerëz që nuk mbajnë çatra, mbajnë kapuça. Dhe kështu kanë gatruar shumë persona duke i futur në rajon. Dhe pa pamje fotografike, pa asgjë, vetëm me një raport shërbimi të ca policëve që nuk dihet si kanë qenë njëkohësisht në katër rrugë ndryshme të Tiranës në ditën e momentit. Është, domethënë, shumë e tepërt që të merret masa e arrestimeve në burg vetëm bazuar mbi këto prova, dhe asgjë tjetër.